Dashi, kjo ditë do të kaloj lehtësisht për ju. Në punë nuk do të jetë nevojshme për shumë përpjekje. Pesta në punë do t'ju relaksoj me kaq gjasa që të keni kohë të dilni edhe me miqtë tuaj të ngushtë. Demi, shanset për t'i besuar plotësisht dikujt janë të pakta, por me personat që jeni mjaft afërt mund të tregoni të sinqert pasi kjo do t'ju vijë mjaft në ndihmë. Binjakët, këshillohet që të mos merrni të gjitha përgjegjësitë për vete. Kjo do t'ju lehtësojë pamas në të ardhmen e afërt. Nesër duhet të fokusoheni edhe tek vetja dhe duhet ta lini punën më njan në momentet e caktuara. Gafolla, shanset për të konfliktuar me dikën nesër janë të jetë dobta. Është dita e duhur për të kaluar kohë me miqt sot, për të surprizuar dikën me një dhuratë, për të ndarë ide ose për të shprehur dashurinë gjysmës suaj të zemrës. Luani, ka gjasa që një çështje e caktuar në mëngjes ju ndryshoi të rrësisht rrjedhën e kësaj të premteje. Nuk do të thotë se bëhet fjalë për diçka jo të mirë, por mund të jetë edhe një çështje që do t'ju sjellë rezultate. Virgjëresha, kjo është më së vërtetë mbi të gjitha për ata që kanë fëmijë të vegjël. Beqarët e kësaj shenje këshillohet të bëjnë kujdes nga ata që pretendojnë se kanë rënë në dashuri me shikim të parë. Peshorja, bëhet fjalë për persona të cilët ka gjasa të luajnë një rol të rëndësishëm në jetën tuaj. Disa prej këtyre kontakteve të reja mund të sjellin edhe benefite kurioze i përket promovimit në punë. Akrepi. Akrepat ka gjasë që për shkak të përgjumësis, konfliktet me një antar të familjes, partnerin apo partneren apo me dikën në punë mund të ndihet të acaruar me gjithë shka. Është rëndësishme që të ruani qetësinë dhe të gjeni një vend të përshtatshëm për të relaksuar. Shigjetari. Ata që janë në një marrëdhënie dashurie këshillohet që të organizojnë diçka në mbrëmje, ndërsa beqarët e kësaj shenje rekomandohet të jenë të hapur ndaj ftesave për evente të ndryshme. Bricjapi. Mund të diheni mjaft të ngarkuar për shkak të një projekti të cilin duhet ta përfundoni patjetër. Për këtë arsye do të anuloni edhe planet për në mbrëmje. Megjithatë, rekomandohet të kërkoni ndihmën e dikujt për të qenë më të lehtësuar. Ujori. Kjo ditë mund të sjellë rezultate mjaft pozitive në të ardhurat financiare. Përpiquni që kohën tuaj të lirë ta kaloni në natyrë, pasi kjo do t'ju siguroj lumturi. Peshqit, kjo nuk do të thotë të ndiqni atë verbërisht. Duhet të përpiqeni të planifikoni ditën dhe nëse ndiqni planet tuaj, nuk ka gjasë që të hasni probleme apo situata të papritura.